Mirëmëngjes të nderuar shikues, dy CNN me çadra sot thuaj se gjatë gjithë ditës kryesisht ata që banojnë në zonat qendrore dhe në jug të territorit shqiptar, ndërsa në veri shumë shpejt pas mesditës presin përmirësim të kushteve të motit. Çfarë ka ndodhur gjatë natës? 46 mm reshje kanë rënë nga mesnata dhe deri në këtë moment që flasim në kryeqytet. Reshje mjaft intensive ka patur skaj verior gjatë natës, por edhe skaj jugor përmirësojnë kushtet e motit në veri pas mesditës, ndërsa jugu dhe qendra her pas here sot, të paktën deri nga ora 4-5 pas ditës, do të kenë rrebeshje më të ralla në këtë paradite krahasuar me orët e natës, por do të ketë rrebeshje, kështu që çadrat nuk do të na ndajnë sot gjatë gjithë ditës. Termometri ka shënuar një rënje të lehtë në orët e mëngjesit, në mesditë kemi të paktën 4 gradë rënjes, zbret maksimumi në 28 gradë Celsius nga 31-32 që e kishim një ditë më parë. Kemi rrebeshje të shpeshta në zonën qendrore dhe në jug, sikundër e tham gjatë paraditës, por edhe 2-3 orë pas mesditës. Era do të frymë me drejtim verior. Është mjaft e fuqishme kryesisht në hapësirat detare ku ka edhe stuhi detare deri nga orët e mesditës dhe më pas kemi një qetësim të erës. Drejtimi mbetet verior veri lindor gjatë pjesës së dytë të ditës. Konkretisht për pjesën e parë, sikundër e tham gjatë natës, por edhe në orët e para të ditës, kemi patur reshje në veri dhe në skajën jugor, reshje në formë rrebeshje kemi patur në zona qendrore dhe në këtë momentin që flasim kemi në veri dhe në jug, qendra është përmirësuar përkohësisht, presim sërish fuqizim të vranësirave gjatë paraditës duke i afruar orëve të mesditës. Për sa i përket vlerave termike në orët e mëngjesit ka patur një rënje të lehtë të temperaturave me rreth 2 gradë, 10 apo 11 gradë Celsius vlerë më ulët në zonat malore gjatë orëve të mëngjesit të sotëm, ndërsa në shtrirën perëndimore përfshirë dhe kryeqytetin nga 16-17 në brendësitë të territorit deri jo më shumë se sa 20 gradë me shumë rezerva në segmente të izoluara të bregdetit të Adriatikut. Në pjesën e dytë të ditës mbetet moti paqëndrueshëm, megjithëse presin përmirësim të dukshëm të kushteve të motit kryesisht në veri perëndim dhe një pjesë perëndimit. Zonat lindore qendra por edhe juglindja mbetet me vranësira me rreshje të hepasershme në formë rrebeshi. Për sa i përket vlerave termike, ka një rënje të ndjeshme të temperaturave, nëse dje mund ta përballoni me mëngë të shkurtra sot patjetër do duhet një xhaketë në orët e mesditës. Kemi maksimumin në rang territori jo më shumë se 28 gradë Celsius, pikërisht në zonat qendrore aty ku gjatë mesditës ne presim her pas here ndonjë interval me kthjellime, zbret në 25-26. Termometri i vlerave maksimale për veri perëndimi në zonat malore maksimumi zbret në 24, ka patur një rënje më të ndjeshme në zonat malore nga 29 në mesditën e ditshme, sot jemi në 24 gradë Celsius maksimumi në veri lindje, po ashtu edhe në zonat jugore, edhe në brigjet e jug perëndimit do të kemi 26 apo 20 25 apo 26 gradë Celsius vlerë maksimale për shkak të prezencës së vranësirave dhe të rreshjeve të hepasershme në pjesën më të madhe të ditës së sotme. Ky është informacioni i parë për sot, do të jemi sërish së bashku me rajonin, por edhe me tendencat mafatgjata të motit.